Ky është një nga momentet më të bukur pa diskutim kur jemi në skenë dhe kur jemi pranë një fëmije, dhe aq më tepër një fëmije shumë inteligjent, sikurse është dhe rasti i Angelos, i cili për talent të veçantë në herën e parë që u shfaq në Tusik e Valës, kishte faktin se dinte thuajse, jo thuajse, por pa frikë gjithë kryeqytetit dhe botës. Mund të themi se mbiemri i tij i dytë asociohet pikërisht me faktin që njeh gjithë këto kryeqytete në të gjithë botën. Megjithatë, kjo është një fazë e kaluar tashmë, pasi Angelo është stërvitur akoma më shumë. Angelo? Po. Je stërvitur, ke mësuar gjithë këtë ditë. Gjithë këtë ditë derisa erdhëm në këtë gjysmë finale, ke mësuar shumë gjëra të reja dhe gjëra që edhe të rriturit shpeshherë ndonëse mund të kenë mësuar, po edhe mund të kenë harruar. Kështu që kjo që do të shihni në vim është edhe pse jo një leksion për gjithë ju që na ndiqni për mësuar sa gjëra që mund të keni harruar. Jemi gati që të dëgjojmë përgjigjet e pyetjeve që do të shfaqen vetëm pas pak në ekran. Kështu që unë them që të fillojmë dal nga dal të lexojmë pyetjen e parë për Angelon. Atëherë, Angelo, çfarë janë satelitët natyror? Tupa që lorë të re, rrotullohen rreth planeteve. Po të keqen. Trupat qelor që rrotullohen rreth planeteve. Kalojmë tek një pyetje tjetër. Çfarë është optika? Shkenca që merret me studimin e shokimit. Okej. Shfaqet edhe përgjigja ndërkohë me njerë pas pyetjes. Po, çfarë pyetje që kemi tani? Sa kilometra katror sipërfaqja e Tokës? 510 milion kilometra katror. Ja ku shfaqet edhe përgjigja në ekranin e madh. Ndërkohë pyetjen tjetër do t'ja lë njërit prej anëtarëve të juristit, si ta drejtoj Angelos. Me pyetje të vështira, bollja bëret vështirë. Po, dhe fare ata. Cila është maja më e lartë në Kosovë? Nuk e kuptova mirë, më thuaj një. Nëse nuk din ti shqiptojnë mirë fjalët ata, po ta bën Xhadrini pyetjen ty. Cila është maja më e lartë në Kosovë? Terovica është 2650 metra. Ja ku është edhe përgjigja e saktë.